Një bërë si Andrea. Vetëm sa i ka. Ta, të thosh tradicional t'ja ke model. Bëhem me gjallë. Mirëmëngjes, mirësevdët në kanalin tim. Sot është e hënë, data 30 mars, edhe jam bërë gati për punë, edhe sot do më çoj vlla im në punë bashkë me Marilisin të shkolla, se i duhet makina Mariltës. Do të fillojmë një vlog tjetër me rutinën time të jetës time, ku është goxha e angazhuar. Okej, kam bërë një make-up minimalist dhe jem veshur gjithashtu dhe mitë. Tajna dhe perikolohet. Io. Non volevo riprendere il fianco, che gollosona. Hi guys, jam në punë, jemi në pauzë e orës 12:10. Ka shumë punë, edhe sa me mbra një biskot dhe të fillojmë punë prapë. Por nesër dhe pas nesër do punoj vetëm paradite dhe mas dite do jemi në shtëpi dhe do mundohem të xhiroj, se të hejnëten kemi edhe merkato të fshatim edhe do dalim të lule, sa shumë kanë që nuk të lule. Që kështu i ka tani të fillojmë punojmë, sot jam shumë e lodhur e të gjumur, por që do punojmë. Hi guys! Sa kam ardhur në shtëpi, jam me lulusin time, Arlin deti me nenen sot, me nena Selina, edhe gjithashtu dhe Ami, unë jam shumë e lodhur, ne do hajnë diçka, mojtë do shumë punë e lënë 8, edhe kështu. Që bëni juve, si po kaloni? Nesër kemi dhe analizat, për të bërë analizat e gjakut dhe të urinës tek puna, edhe më duhet mos të pi kafe asnjë gjë nesër mëngjes, se duhet në marrin gjak, duhemi hesa. E goca, mbas një dite pune nuk mungon palestra. Nuk mungon palestra. Do bëjmë palestër, jam bërë gati, kemi veshur kostumin, gjitha. Kështu jemi në këtë fazë, jemi tani, këto më rrinë gjëra, po s'ka problem. Mirë janë akoma për palestër, kështu të jemi, na ka ikur gjithë barku, edhe let's go, shumë krenare për veten time, edhe tani presim ta ndërgojnë zysha linkun që të fillojmë palestër. Se shumë ka ikur barku, se problemi im ishte fiks barku. Krahët gjithashtu janë bërë me musje, tonifikuar, këmbët gjithashtu, peli është holluar, vithet janë tonifikuar dhe ngritur, musjet e barkut, që, pa fjalë. Që të dini se ku unë alenohem, është tek Angela.workout. Edhe po se ola shumë të shkruajtur këtu se harroj gjithmonë, ju e dëgjoni, Angela.workout. Ja, t'ja dërgoj edhe kështu, se çfarë isha kundra drite, edhe kështu duket më mirë. Kështu jam për momentin. Kemi akoma shumë punë, por që this is my physical. Hey guys, mirëmëngjes. Unë po i kipër në punë. Si u këtivet juve, sot është e hejnte, edhe do punoj edhe sot vetëm paradite dhe pastaj do pi në shtëpi. Amarilda në lashën gjumë me Arlin, Amarilisi nuk ka shkollë se ka marrë pushimet e pashkëve dhe është zgjuar shkon televizor. Mësemi për punë, një ditë të mbarë të keni të gjithë. Vai.
O, Ami. I'm nice. Hej, përshëndetje. Jemi goxha vonë, jemi parë vetëm pak në mëngjes kur po ikja për punë, edhe pak pasi u ktheva në punë që përlosja pak me Ardin. Po fete ora 7, është ora 7 e darkës. Lulusin e kam në gjumë, që tani do ta zgjoj. Në 7:30 kam palestër, edhe unë isha shtrirë pak këtu. Të marrë pak veten, se kanë qenë shumë ditë lodhshme këto, me punë, nuk e di. Shumë e vështirë, shtëpia, puna, fëmia, tëra më radh, por që ne ja dalim. Nuk qajemi, thjesht e tregoj se çfarë bërë, nuk është se për qajemi. Dhe jam e lumtur se tek palestra që unë bëj online me Angela QR Code ka hyrë edhe Griselda, një ndër miket e zemrës time. Edhe Griselda, ku ta shikosh këtë vlog, unë të uroj suksese në këtë rrugtim. Nuk është thjesht palestër, por është disiplinë, është dashuri për veten, përkushtim për veten dhe automatikisht dashuri dhe përkushtim për familjen tënde. Kur ne gratë, nëna, jemi të lumtura, të plotësuara dhe ndjehemi më bukur, më rehat me veten tonë, kemi më shumë energji pozitive dhe dashuri për t'i shprehur familjarëve tanë, siç janë edhe fëmijët dhe burri. Prandaj zgjidh veten, zgjidh të bësh diçka që të bën të nxjerrin versionin më të mirë të ndin, siç mund të jetë fitness, palestra, një shkollë kërcimi, gjimnastik, palestër, nuk e di, zgjidheni ju. Rëndësishme është që ajo gjë që ju bëni, qoftë një orë në ditë, që të stakoheni nga përgjësit, nga mendimet, streset, ankthet, frikat, thjesht një orë për veten tuaj, që bën benefite gjatë ditëve në vijim edhe tek familjarët e juaj. Ma besoni këtë gjë. Është e vështirë, nuk është e thjeshtë, por nuk është e pamundur që kështu gjërat e bukura dhe ato me vlerë dhe ato me cilësi merren me vështirësi, nuk merren lehtë. Gjërat e lehta, gjërat e shpejta janë ato të gabuarat që ashtu siç vinë shpejt ikin edhe shpejt. Që kështu mësoni që të merrni gjërat me kohën e duhur, me pak vuajtje dhe vështirësi, që t'ia dini vlerën asaj gjës që po merrni, cilado qoftë ajo gjëja. Tani unë do bëhem gati, do zgjoj çik Arlin, do ta ndroj, se e sigurt që ka djersitur pak. Edhe të bëhem gati dhe vetë, edhe kemi palestran në orën 8 le punën edhe Amarilde, edhe të mbështillemi si familje. Amarildo nesër është tërë ditën me fëmijët, unë jam në punë tërë ditën, edhe mendoj se të hënën do jemi gjithë në shtëpi, se është festë, edhe kështu. Nesër Amarildo merr pasaportën italiane dhe jam shumë e lumtur mbas 2 vite që e kemi mbyllur për pasaportë italiane. Amarildo e merr nesër dhe unë e marr në datën 10. Këtë për arsye se kemi zgjedhur ne datat, jo se ne kanë lënë ata, por që rëndësishme është që e morëm, edhe kjo që na bën shumë të lumtur. Dhe nuk e di nëse Amarildo do mundohet të bëjë ndonjë video të vogël kur të marrim pasaportën, për duke i njohur tipin s'ma hamendja, kurse unë e sigurt që në datën 10 do bëj video kur të marr pasaportën italiane. Që kështu goca, po bëj këto që u thash, edhe shifemi në vazhdim. Ndërkohë Lulusin do jetë duke ushquar. Hey guys, buona Pasqua a tutti. Sot ne do apim Kinder. Do apim vezë. Pasqua. Atëre, atë fillon. Unë e kam marrë me Harry Potter. Edhe Arli e kam marrë me Spider-Man. Non si apre così. Si toglie questo. E si toglie questo qui. Ecco. Qua devi girarlo questo. Ecco. E aprirlo. No, aspetta. Sì, ecco.
Pronto? Sentiamo? Oh, vai. Ecco, aprilo. Guarda, Oma! Guarda se muove! Apriamolo. Facciamo così. Prima guardano guys, poi guardiamo noi. Ma è tante lui. Sì. Aprilo, ami. Guardate guys. Guarda. È la macchina! La dobbiamo costruire, la sai costruire? Sì. Vai, costruisci. Questa è la carta di Spider-Man. È la carta se vuoi giocare. Adesso è il mio turno. Ok, guys. Ma come faccio a chiudere? Guarda quanto pesa. Guarda quanto pesa. Perché questo è quanto è pesante. Ma come faccio il gigilino? È duro? Oddio mio. Mamma. Come faccio il gigilino? Come faccio il gigilino? Costruirlo, non ciucciuirlo. Che bello! Non so come si chiama. E però so solo che è di Harry Potter, è l'amico di Harry Potter. È l'amico di Harry Potter. Bellissimo. È lui, ma. Come faccio il cucciolino? Dada. Ti aiuta la Dada. Dhe kur e ke gocën si shoqe, që dalim ikim pazar të dyja. Vetëm se kjo është çik pipine, nuk është shumë shqiptare. Flet kështu, në mënyrë shumë italiane. Dikim çik tek ai pazari? Ama të dajën gjavën? Dhe ke pazar dhoj. O, zoti mas. Ikim është data 4 prill, ikim në pazar, në Samaro Paskoli. Ne të dyja kemi ardhur në shtëpi dhe baba më i lënë çik ditën te puna. Kemi për të bërë punët, edhe t'ju tregojmë se çfarë kemi bler. Hi guys! Si jeni? Si po kaloni? Unë jam disi kështu, pata pak ca lukundje tensioni, nuhatje tensioni pak më parë, dhe tani le të themi që jam pak më mirë. Tani, jam këtu sepse, si që shkoni, ky outfit që kam veshur sot e kam bler sot në pazar, si që thashë dola me Amarilisit, edhe më pëlqen shumë që janë sportive, mund të mbajnë për sport, për shtëpi, janë shumë të mërehatshme dhe të bukura njëkohësisht, janë gjëra nga fundi dhe thash t'ju tregoja të gjitha që kisha bler sot, me që janë këtu. Dhe thash që edhe t'i provoja, pse jo, si thoni juve. Gjithsesi, këto janë ngjyrë vishnje, siç mund ta shikoni. Edhe kjo është si tip gri, por që këtu tek mëngët ka pak vishnje dhe këtu tek gry ka. Dhe janë shumë elastike, material shumë i mirë, shumë i mirë. Këtu ka një elastik shumë të hollë, por shumë rezistent dhe rrin shumë bukur. Tani kam edhe këtë, siç e kam veshur, por në ngjyrë total vishnje dhe është akoma me etiketë. Dhe okay, le ta provojmë së bashku, që ta bëjmë komplet tamam këtë, dhe të shikojmë si më rrin. Kthehem me njëherë sa po ta provoj. Okej, ja edhe si duket seti, shumë e bukur, shumë e rehatshëm, rrobat janë shumë të rehatshme dhe rrin shumë bukur në trup, mua më pëlqejnë ekstrem shumë. Edhe duket kështu. Më pëlqejnë shumë që mund ta kombinoj me të dyja bluzet dhe me atë dhe me këtë dhe duken shumë bukur. Tani, tjetër gjë çfarë bleva është
Kjo kanotierja këtu që më pëlqen shumë stili, vibe-i, është shumë i bukur. Edhe këtë gjithashtu me etiket, t'ja heshim. Kam bler, ta provojmë dhe këta, t'i provojmë që gjitha një nga një që t'i shikoni. Marka është kjo këtu. Okej. E visha dhe të shkurtrat që t'i kombinoja së bashku se më pëlqen shumë. Këto janë një palë të shkurtra që vinë si fund dhe janë shumë të bukura, shumë të rehatshme, duken kështu, por janë të shkurtra, nuk është fund, janë pantallona të shkurtra dhe vinë me këto palat kështu, shumë të gjëra dhe duket kështu. Që mua më pëlqen jashtëmase shumë ekstrem shumë dhe kanotierja vjen shumë e bukur pas trupit. Është një kombinim që unë këtë behar do ta vesh se ndihem shumë rehat, komode. Njëkohësisht kam vesh edhe shapka që më ka dhuruar Migena. Edhe po, si ato kuklat. Më pëlqen shumë. Shumë kombinimi, është shumë i bukur. Dhe po, vazhdoj me kombinimin e radhës dhe çdo rob e kam marrë vetëm për 3 euro, gjithsej kam shpenzuar 24 euro që do t'ja tregoj tani këtu në skontrina. Tu. Gjëja tjetër që kam bler kam bler edhe këto tutat e kuqe me këtë bluzën tjetër të kuqe që tani do t'i vesh, por para se të provoj këto dua t'i tregoj që i kam marrë edhe amarilisit këtë. Amarilisit i pëlqevi kjo, mund t'a vesh edhe unë, tanto amarilis tani është bërë sa mua fix. Biles do t'a provoj herë tani me këto pantallonat. E po çfarë i thon kësaj që bli për vajzën mund t'i veshësh dhe vetë, bli për vete mund t'i vesh edhe vajza. Këto e ka Amarilisi, por që më bën dhe mua. Amarilisi rritet, unë jam dobësuar shumë që kështu. Amarilis, hajde shikoj çik bluzën tënde si më ri mua. Vini. Vjen. È la mia, E di që është jote, po më ri bukur, ja? Si, È la mia! më ri bukur. Okej, ndryshojmë. Ma si nxan ti si una bambina di 18 anni. Ndër si 18 E vjeç. non Okej, ndryshojmë. Edhe kjo është veshja e fundit. Ky është komplet i kuq, është i të njëjtës mark. Edhe këtu, ngjyra është njësoj, nuk e di pse aty kjo duket më herët kjo me çelur, por janë njësoj, duken kështu. Këto janë me të lidhur këtu, janë shumë bukura. Më rinë shumë mirë, ndihem shumë rehat, shumë komode. Ngjyra është e kuqe, që kështu po të ishin zeza do mund të shkoja edhe në punë kur do ishte ngrohtë. Por janë të kuqe dhe nuk e di nëse do ndjesha shumë rehat, por që rrinë shumë bukur. Mua më pëlqen shumë. Dhe në fundi janë jo shumë të gjëra, por të gjëra. Janë shumë bukur. Bluzet njerë janë, nuk e di pse nuk i mora të gjitha bluzet, por që inshallah dhe shtunën tjetër do jenë aty dhe do marrë edhe për shoqet e mia, për shoqet e zemrës teme. Kështu dukem goca. Më lini komentin tuaj kush nga veshjet ose robe ju pëlqevi më shumë, ose kush duket më bukur mua veshur, ose kë do të merrnit ju nëse do të shkonit i merrnit. Nuk e di, mua sinqerisht më pëlqejnë gjitha sepse janë shumë praktike. Dhe këto ishin blerjet e mia, tani do rregullojmë këtë rrëmujën që bërëm edhe do editoj videon, nuk e di kur do ta publikoj, por mendoj se dëgjojmë pak edhe për Pashkut. Gjëja e re që ka ndodhur është që Amarildo ka marrë cittadinancën italiane, domethënë ka marrë pasaportën italiane. Unë do ta marr në datën 10, që kështu do keni regjistrim kur të shkoj atje. Edhe po, këto. Mos harroni të më ndiqni edhe në Instagram dhe në TikTok, këtu në YouTube po, edhe po, na suportoni. Shifemi në vazhdim.
Dhe këtu është gjithë rëmuja që unë sapo bëra. Dhe këtu janë gjitha etiketat që unë hoqa, që nuk e di nëse do ketë me ndonjë çmim real sa mund të kushtonin, por ja kam prerë me sa shikoj, por shikoni markën, lexoni markën edhe shkoni shikojni sa mund të kushtojnë këto blerjet që kam bërë unë. Okej, tani t'i rregullojmë edhe po.